krime me institucione. Kemi dëshmi kredi kemi. Kemi dëshmi kur kanë bërë strukturën atje. Kemi dëshmi kredi. Kemi dhënë disa herë intervista dhe po po ta tham këto me kështu hoptas. Jo si Superman, jo si s'ka pas as dëshmi, s'ka pa lyp te i nderuar, po ka pas. Njeri mbi gjithë është i gjallë. Aja çka ka mbi atë. Ai është i gjallë. Edhe ka dhënë dëshmi, edhe masakra Gullbucit edhe Pllëçicës, se na jemi një fshat si na ndon me Pllëçicën shumë pak, jo shumë as kilometra, po më thon shumë pak. Edhe e kem çdo sa në përbasht. Si të mirën edhe ashtu edhe të keqen. Ne kena edhe na ka prim foti edhe na ka mënu foti edhe gjatë luftrave të kaluam edhe gjatë luftave 98 në ke lufta fundit. Edhe ka pas dëshmi. Ka dëshmu vllavi jem para kongresit amerikan, sa e vllavi jem jetën në Amerikë, në shtet amerikan, edhe po ka pas dëshmi edhe që u shpërmen edhe prej zotit Limaj në gjyqin ndërkombëtar të Hagës. Kështu që do dëshmien kam, po sa i përket institucioneve komunale, të mahershme të kalumet, nuk është respektu. E kanë pas dosje, e kanë pas dëshmi. Po e falenderoj edhe shfrytëzoj rastin, ti falenderoj sot që e kanë organizu këtë 24 vjetër, dhe më thonë hera 200 mohët prej mas lufte, e falenderoj shumë, zotin kryetarin. Kush ishen të prani shumë, a ishen lider? Krem Kastrati, zotin Limaj, kryetari veteranve, të shtri qëllimtore, Milaze Morina, ka pos vesel. Pra, herët nuk ka pos, shënim të përvjetorit. Hera dytë është që e mohet në mënyrë institucionale, mënyrën të organizume. Do më thonë, mënyrën dhe dhe në vinë në vetë njëke, këna mojtë. Çdo familjor u shku të vërrezat, një të flunin, një qka. Do më thonë, mënyrën të organizume është kanë hera dytë prej mas lufte që u mojtë sa të vjetëri i dëshmurit e se martirëve të ronë për liri. Kështu që... Pse së shmojtë ma heret? Pse së mojtë ma heret? Nuk më të më dhënë përgjigjone. Nuk është dhënë pesha rëndësishme, pra e një pesha shumë me rëndësi, o dashme si ka pas vlerë, shumë të modhe, dhe ne nuk i harrujmë ata dhe sot edhe pasërësit edhe brezat që të vinë kanë mi mojt men, edhe kemi më nu mi ju spjegu edhe të ardhmes, e kështu që pëse së mojt, ma heret këto nuk më të dhënë përgjigjën, pëse së mojt, si nuk i di arsye, pëse së mojt. A dhe me thonë si dëshmi, si s'kanë pos, dëshmi kanë pos. Përveç, po të përsëri sapet, 24 vjetuar jo konsert i kësaj masakre, i këtyne të vrome, nuk është veç masakra që ka ndua në Gullbët, ka të vrome, gjatë luftes, ka të njerës të vrome plëqis, Gullbët, edhe jashtë masakre s'ka. Edhe kështu që kanë pas dëshmi sot dush, me full e me full për këto dy shodhëna. Po dy qyshë janë pas mecia në shkallu, janë mecia onësh, edhe kështu që shfrytëzoj rastin, apet për thamë ti falenderoj kryetarin, zotin e Krem Kastrotin edhe gjithë ata organizatorë që e kanë organizu këtë të bim edhe këtë vjetër për më me hinë librin historik edhe në rendin e ditës komunës të në Malisheves. Kështu që edhe për fund disa fjallë për ato që kanë ndodhë masakra nuk mujna na, dhe më thonë, mujna me të spjegu, mujna me ditë deri prej ku i kanë morë e deri ku i kanë qunë në vendin e ekzekutimi ku i kanë përshkatu ata. Qa kanë po mbrena atje edhe qa kena mujtë me po mbrena edhe ata kushu janë konë që i kanë morë ku fuë mëtë, ata mujnë me ditë. Dhe me thonë që i kena ikë asajna, pse si kemi lonë ku fuë mëtë edhe me morë një dëshmi edhe me hinë si gjitha masakrat që përduren në për gjitha komunat në teritorin e Kosovës, u shfaq një lloj panike, një lloj frike te familjarët që do t'i morrin ato kufum edhe sikur që kanë vepruar disa vende dhe shkit edhe ushtria slave, policia përmes më ne largu ato janë detyruar familjarët me morr edhe me varrosur në atë mënyrë në atë kohë në atë që janë kanë kohë me ato mundësitë vetë as sa kanë pas mundësi. Por vetë sa mes me i morë këfu ma ushtria dhe policia serbe. E kjo ma vërteta që janë është pas një panik, një laj friket e familjarët edhe mes na i morën krejtë. Po se na si kemi ditë ata ku janë mbrojës, ku janë mbetë. Na te kohër dhe vladi në mbrojëmje,
Atëherë e vetmi informacion që o konë që kena morë diska informata prej DCV-lis. O konë i radio televizion i DCV-lis. Edhe tashi, aja o në mbromja, o konë dikur në zhosh në mbromja. Me që përmende pra dëshmin e vlajt juat në kongres, kur ka ndodhë kjo në kongres në Amerikanë? Kjo ka ndodhën pas si u shkuna me si ka kalu prej Macedonije e në Amerikë. Në atë ko? Në atë ko, dhe me thonë, në ashtë të mëjë, me thonë, ashtë vitet 2000-2001. Saj, përveç asaj që i kam bjetu ati masakri, aty në plogve, atë shumë plog që ka posë dhe sot dijen ato plog, tina, dhe me thonë, me 26-in u ka ndodhë masakri, me 27-in në menxjes, ose nuk e di, ne të mëni më pak, këj bashkëshatori janë, i smeti, a ka ndodhë listit me 27-in që i kena marrë kufumat. Si shte pritur dëshmija e vlajt tuaj në Kongres në Amerikanë? Jam shku në Kongres, e di që i ka ndodhë një dëshmi sa o prit që shu prit, nuk kam shumë informata. Ndërko, Zoti Maloko, si kur shumë masakra tjera në Kosovë,